kusht. Do i bashkohesh apo? Me një kusht. Sali Berisha duhet të hiki nga aty ku është, do të përballet me drejtsinë dhe të reformohet Partia Demokratike. Jo, do të thot për shembull. Tani, unë atë Jo Berisha kryeminist. Unë propozoj pasnjë. Kryeminist zotin Avlon Kalaja, do bashkohesh? Edhe një herë, për sa kohë ikën. A dëgjove? Atë, po pra, do ja përgjigje pra dhe ja thash, po të ta them prapë. Qoftë qëllimi madhor dorëzohet prapë, po ta them prapë, edhe një herë. Qëllimi madhor është të ndryshojë Shqipëria. Qëllimi madhor është që ne të luftojmë pa barazinë ekonomike e cila sot po shpërbën familjet shqiptare. Po si o e? Pa mund të që të rëzohet trama, si o e? Pa mund të rëtorik tani, mund duha të di veprimi. Ore, që të rëzohet trama, ore, keni sërëzisht të jo, ka mund të mbarë një fjalit a dash përgjinje, po të aja prapë të që më lëtë përgjinje. Së shpërgjinje për drejtë, Endre. Po mi më nuk më e vendos ti përgjinjen time, tani më lëtë përgjinje. Ajo që po them unë është, zgjedhja këtu nuk është të zgjidhim Ramën apo Berishën. Zgjedhja është do vazhdojmë me këta që e kanë çu vendin këtu apo do ta transformojmë Shqipërinë. Ta rrezosh do i ta zgjedhësh. Po një sekond ta mbaroj fjalën, mo çe keni këtë mani. Po mi po vazhdoj flasun, flisni ju atëherë. Zgjedhja në 2025-ën është e shkuara apo e ardhmja. Qytetari shqiptar do zgjedhë, a do ta transformoj Shqipërinë? A do që ti bashkoj familjet shqiptare që të sjellim fëmijët që na kanë ikur larg dhe të vinë në Shqipëri, po që të vinë ata që na kanë ikur, duhet largohen këta që e kanë kapur vendin. Dhe pa dyshim, ky është misioni jon dhe vota jon në parlament do të jetë për transformimin e Shqipërisë. Në qoftë se Partia Demokratike, në qoftë se Partia Socialiste apo çdo parti tjetër zgjedh që ta transformoj Shqipërinë, pra të largoj këta që janë të korruptuar, që e kanë vjedhur Shqipërinë, të reformohet. Pa dyshim që ne bashkojmë votat për transformuar Shqipërinë, për të ndryshuar sistemet taksimit, për të ulur taksa për shtresën e mesme dhe për të rritur taksa për oligarkët, për të votuar një paketë që ne kemi përgatitur anti-oligarki, për të votuar një paketë e cila zgjidh situatën që sot kanë pensionistët. Pa dyshim që po. Pra nëse Partia Demokratike do të vazhdojë të mbajë Sali Berishën, do thotë o ky o s'ka, po pa dyshim që nuk e bashkë votën me Sali Berishën unë. Sigur nami të bëhet. As me Edi Ramën, më pse? Jo, Dori Edi Ramën të tani edhe një. Tani jo njëra tjetra ose keni seriozisht ju? As me Ramën ose Berishën, bëni a dini matematikë apo jo? Pra ti thua, zgjidhet pra kosh me prap. Po pra atëre, o do reformohen ato parti, po pse mund të bashkohen mund me Ramën dhe me Berishën, po ke seriozisht? Po kjo është tradhti për ato që më voton. Jo, edhe në 2026. Po ai që më voton mua nuk e do më Sali Berishën as Edi Ramën. 2026 mund presi. Po njëri do të ikë nga këta vetë të dy. Të dy. Tani, në qoftë se shqiptarët do ta çojnë. Po nuk ikën të dy asnjëri. Tani ora keni seriozisht ta përgjithësia. Pra një sekond, ju po thoni përgjithësia do të jetë. Përgjithësia do të jetë e imja që nuk bashkojnë votat me Sali Berishën dhe Ilir Metën apo me Edi Ramën. Dhe nuk qenë përgjësia të tyre partive, që nuk reformojnë, që nuk reformojnë partive të tyre, të largojnë Sali Berishën dhe për dojnë vim pushtet. Jo, thot aji, vetëm Sali Berishën ose shkem zire parakoshme, po zire parakoshme atere. Thelbi është, nëse Partia Demokratike është e gatshme, ta lëshoj Sali Berishën, për të ardhën në politik, pa dyshim që unë jam i gatshëm, bashkojnë me të gjithë. Mori një kritik nga Marstigi. Oferta të reja politike do të dëgjojnë më shumë. Si u akthe shpinën pra, edhe drejtojt e kamera, jo, është në regu, së është politika, më shumë ke folë që do, më shumë gasë. Nuk ka rëndësi si më shumë, ju më bëtë pytje mua. Dakor, pra, tani, problemi është, ta bëjmë diskutim. A ta dhash përgjigje, na më pytje. Edhe përgjigje, ta bëjmë diskutim. Po, apo do që të bëshë më në lorë. Diskutim. Unë kam një pytje, për t'i bërë Endrit, edhe... Ka dhe Auloni, e bëjmë përgjigje. Futet Auloni dhe ta largojme dhe pastaj mbyllim, dhe nada më... Okej, vetëm... Ndjes me që është me Skype. Aulon, ke fjallën dhe pastaj mund largosh, se është në Skype. Po, po, të falem dërë, për dhe një mesaj, se për jafrojmë dhe shkodrës, arritëm shkodrës. Duke ju dëgju edhe ishte realisht, jo ishte knajsi që ju dëgjova, do më thënë me shumë vëmëndje. Tani, për debatin e fundit, do ju marrë vetëm një histori nga lufta dytë botërore. Shkurtimisht. Kur nazistët po, shkurtimisht pra, kur nazistët po pushtonin botën dhe ishte një rrezik potencial për gjithë botën, atëherë u desh pakti midis së Stalinit dhe Churchillit. Një pakt jashtëzakonshëm, duhet të thënë. Dhe Churchilli mori shumë kritika tash, pra në Angli, pse bashkëpunoj me komunistët, që ishte Stalinin në rast, dhe i thanë, sir, qa po bënë, thanë, me komunistën do bashkohesh, thanë, dhe përgjigja e Churchillit ishte epike, kundër nazizmit, thanë, do bëj aleancë dhe me djallin. Kështu që e parë të këndvështrim, kundër Ramës duhet bërë aleancë dhe me djallin për të rrëzuk të pushtet kalbë. Ky ishte mesazhim, ju përshëndes. Falenderoj shumë, falenderoj shumë, e hodhi bombën e ti. Jo, në shkenca politike. Ka protesta e? Në shkenca politike, kjo quhet framing, pra kush është zgjedhja. Partia Demokratike e paraqit zgjedhjen thotë Rama apo Berisha. Unë po them e shkuara apo e ardhmja. Dhe po them, jam i gatshëm, personalisht, por besoj që edhe aktivistët e tjerë të njësë mësture, ti bashkojmë votat me Partinë Demokratike në qoftë se largon Sali Berishën.
Por nëse ai thot do bëjmë Sali Berishën kryeministër dhe ti o këtu ose zgjidhje parakoshme, zgjidhje parakoshme. Jo me djallin, pak këto. Pa, se bëri Rama në 1 prill marrveshje me djallin. E pat marrveshje ku na çoi marrveshja me djallin e Edi Ramës me Ilirmetën. Pra, nuk është kjo. Shqipëria ka nevojë të ndryshojë. Dhe Shqipëria nuk mund të ndryshojë. Me djallin më në metaforikë me që tha Uloni, as me Sali Berishën, as me Ilirmetën, as me Edi Ramën. Pa këta, padyshim ecim përpara. Unë do të marr një shembull që na vjen me pikërisht me këtë që tha edhe Indri, që na vjen po nga politika dhe po nga ai që përfiton zgjedhjet. I duam si duam, i kontestojmë si kontestojmë, është fakt në tavolin që fituesi i zgjedhjeve është Edi Rama. Çfarë bëri Edi Rama kur nuk arriti, pasi ka provuar të gjitha format që kanë provuar, partitë e reja, Partia Demokratike, ka bërë mosbindje civile, ka bërë grevurie, ka bërë të gjitha mënyrat për të ardhur në pushtet dhe nuk ja doli. Çfarë ndodhi? Ai mori në koalicion, atë që sot, edhe për shumë kohë ka qenë, po themi një nga armiqtë e tij kryesor. Jeta e prindëve tuaj të miu, bëmë më mirë. Jo vetëm një sekondë, do ta kuptosh një sekondë, se bëjmë dakord, ne nuk e dimë sa do bëhet më mirë, vetëm sa do vidi për shkëndijë. Vetëm një sekondë, të lutem. Bëmë më mirë. Vetëm një sekondë. Çfarë bëri? Ai arriti të futet në sistem, të fitoj zgjedhjet dhe në zgjedhjet e tjera ta nxjerr përjashtë Ilirmetën. Unë dua që Endrin, Adriatic Lapajn, Agron Shejan, të bën bash me këdo. Nëse duan që të ndryshojnë jetën mua, të futen, të fitojnë zgjedhjen, Endrit mos ta dëgjoj te Euronews-i, po ta dëgjoj në parlament çdo të jetë. Patyshim. Ti shkoj qytetarëve dhe kështu duan ta ndryshojnë jetën. Por, ndryshe duke thënë që nuk kupton vetëm një detaj, po jo, s'kupton një detaj. Si do ndryshosh jetën thotë Denada? Po, duke i dhënë mundësinë Partisë Demokratike të reformohet. Pra ata do kuptojnë. O do vinë në pushtet? Po nuk të dëgjoj. Pra o do vinë në pushtet pa Berishën? O do rrim prapë në opozitë me Berishën, por ky është po ja, mundësi për ta. Po demokratët nuk duan të dëgjojnë. Ti do djegësh veten bashkë me demokratët nëse. Po ç'është kjo mohabet? Po si po si ka mirë. A do ta bësh Shqipërinë vend më të mirë? O zonjë, unë nuk i kam mirë. Nuk i kam mirë politikës për tre emra. Unë i kam mirë politikës kaosës, për tetë përpara. Unë dua që po nuk është kaos, pra shiko. E provoi Edi Rama këtë. Prindet e mi po i soja kanë pensionin. E provoi Edi Rama këtë. Ikën 500.000 shqiptar. Pra, ky varianti, të bëjmë me këtë sa të vim pushtet, që të vazhdojmë të vjedhim ne shqiptarët, mos i vjedhi pala tjetër, është i gabuar. Jo, ta dëshosh, dhe unë do them që ne do t'i japim në parlament. Po, pra, e provoi Sali Berisha ka qeveris me Ramiz Alinën në 10-të. Di unë atë mohabet, por thelbi është këtu. Unë jam i këtij parimi. Ne do t'i japim mundësi edhe Partisë Demokratike të reformohet në opozitë. Pra të ketë zgjedhje, thotë, ore, të bëjmë gjithë bashkë me këta tri në parlament dhe ta heqim qafë edhe Sali Berishën edhe Edi Ramën, apo do të shkojmë mbas balkonit Sali Berishës. Nëse ata do të zgjedhin, do shkojmë vend zgjedhje parakoshme. Por un jam i bindur që në 2025 do ketë surpriza. Dhe ju do shikoni që dal nga dal, të tre këta të kenë hallet tjera nuk do merren më as me politikë. Kështu që ecim përpara, merremi me brezin e ri sepse Shqipëria ka ardhur momenti. Ka Arstina për provu shaqin të ri. Endri Shabani, faleminderit që ishe sot. Denada Golja, faleminderit që ishe sot. Marsit Gubi, faleminderit. Edhe Ulonin që na e la me një e hodhi dhe ja të vetëm. Jo, bërë i ke pompoza e. I ke pompoze. U alash edhe Stalinin e normalin, lufta ditë botërore. Endri e përcolli me shalqirin. Njëri me bom, njëri me shalqirin. Kështë është pa, për pëse zoti Koreshi do ja kesh vjetë, do jetë mërzit zoti Koreshi që ja ke vjetë qikit dhe. Unë më pëlqen dhe ati, pozitive. Të pëlqen interesante. Mirë, duke falim duar dhe të ftuarit për këtë çështje cila faktikisht shkoj nga një degë në tjetër, kështu kanë qenë zhvillimet politike të gjatë kësaj jave. Ne do shkojmë në pak minuta publicitet dhe bashkë me Ulon Kalani, i cili po drejtohej drejt Shkodrës, aty do shkojmë edhe ne në ngjarjen e përplasjes së bandave, sigurisht edhe çështjes së lidhjeve dhe politike të cilat janë diskutuar dhe në orën 12:00 do kemi edhe një protestë, cilën do ta ndjekim po ashtu live. Vetëm pas pak do jemi këtu sërish në Euronews Albania.